Ne jemi njëri nga institucionet e vendit, jemi ekzekutivi, kuptohet në kjerarkinë nacionale, radhitja është presidenti, pra parlamenti dhe kërë parlamentarit dhe qeveria. Ne jemi në shërbim të parlamentit, ashtu mbetemi, tani nuk kemi një qëndrim rrëdhë kësaj teme, sepse është në procedurë të regut, në të ardhme do t'ju informojmë për qëndrimin tonë qoftë ministrive veç e veç, nëse do të ketë një tillë apo të qeverisë në tanësi.